Ambasada e Turqisë në Tiranë shtroi iftar për besimtarët musliman në muajin e Ramazanit. Morën pjesë autoritetet e vendit, zëvendës kryeministra Mesi, ministra Kumbaro, kryebashkiaku Veldiaj, anëtarë të tjerë të parlamentit. Ramazani është muaj kur besimtarët shprehin devotshmërinë ndaj Zotit përmes agjërimit dhe lutjeve. Ambasadori i Turqisë në Shqipëri, Murat Ahmet Yuruk, vlerësoi faktin që pjesëmarrës ishin dhe përfaqësues të religjioneve të tjera fetare. Në këtë kohë, Ramazani është muaj i solidaritetit, ku ndam së bashku mbështetjen. Është muaj i durimit dhe i paqes së brendshme. Iftari i sotëm është i veçantë sepse me të gjithë muslimanët në të njëjtën çati ne kemi edhe anëtar të besimeve të tjera. Ambasadori tha se Shqipëria është një shembull i harmonisë dhe tolerancës fetare dhe lutja e mbrëmjes shkojnë në çdo tokë ku ka konflikt, ku fatkeqësisht viktimat janë edhe fëmijët, si në rastin e Palestinës. Sinqerisht, shpresoj sonte të lutemi për të gjithë për emergjencën dhe situatën e krijuar për vëllezërit dhe motrat palestinez për shkak të drejtësisë që ata kërkojnë. Kjo val solidariteti që ne kemi parë, jo vetëm në Tiranë, por në gjithë Shqipërinë, ku duke filluar nga ambasada turke, Tika, Alsar, duke identifikuar familjet nevojë, fëmijët jetim, të gjithë ata që kanë nevojë pak më shumë për solidaritet këtë muaj, kjo frymë na përfshi të gjithëve. Ramazani është muaj i shenjtë për besimtarët musliman. Është kohë kur përmes sakrificës ata shprehin vullnetin e tyre ndaj Zotit dhe janë në krah të pamundurve.